Ju përshëndes në ruat të leqikus, të rizor shqiptarët Amerikës, ku doqë të ndiqni, jemi pra në emisionin Thank You, tëftuarin sot dhe kam të veçant, do të knaqemi së bashku pasi humori shkodranë dhe muzika shqiptare do t'jede pranishme në këtë dy orë së bashku. Kam tëftuar sot një artist të rallë nga Shkodra, i cili është si neve në emigracion, por vazhdimisht e ka vazhduar dhe vazhdon aktivitetin e ti artistik. Kemi Sandrucin, i cili është regjizor, producent, është skenarist, por dhe një humorist për shumë vitesh në qytetin e Shkodrës dhe në gjithë Shqipërinë që për disa vite, mbas viteve 90, mendoj se ka dhënë tempin humorit shkodran. Mirë se keni ardhur zoti Sandër. Faleminderit, mirë si u gjeta, ishte krejt kënaqësia jame për të marrë pjesë në emisionin tuaj. Për auditorin, i cili është një auditor shumë i ri dhe i gjerë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të ishte mirë pak biografia, cili është Sandër Ruci. Po, e drejt, pyetja është krejt e saktë. Sandër Ruci ka lehtë Shkodër me 1955 në rrugën Palincanej, rrugë e cila ka marrë emrin nga një stërgjyshe e emja e cila ishte një mjeshtre profesioniste e qarqafëve arkat janë quajtur atëherë. Arkat, ç'është arkat? Po, qarqafët arkat janë kanë disa punime avlimendit, do me thonë i dalë nga krymi i mnashit, dhe këto lloj qarqafsh për hir të vërtet u përdorshin nga ana katolike sidomos për të përcjell të vdekurin, do me thonë umlote, bete, umlote, ishte i diqarral e babe, kja ka kënë palit cane, ba vonë, lagje ashtë transform, kja lagje për hirë zvërtet, ka kënë një lagje e cila ka pas shumë zëjtar, shumë artista, shumë kangtar, do me thonë me dashmi për me dhe shlista a madhe, po unë posjell nërmet figura shumë shumë, si Tish Dajin, Bik Nojen, ose një mjeshtër shumë i rallë që ka kanë Zeftemali, a i ka ba cirkun e parë me punime drunë, në këtë sens ka kanë lagje e cila ka pas traditë shumë madhe në artë, në kulturë, në zëjtari pra. Në këtë lagje ka bleun për të rritë, për vazhdu, do më thane dhe për të balafaqu ma vonë me artin në Shkodranë. Nana e me Pina ka kanë një gru si gjitha nanat e nërume, por diçka rallë, se ka kanë një gru e cila ka pas maturën në atë kohë edhe ka ditë mirë italisht. Babën e kam pas oficer, me origjinë prej mirë ditët Zefruqi, ka ndaj 60 vjetë në Shkodër, i burri dhe rumë, edhe kam dy motra, kam familjen të e me grunë, Fotinin, kam dy djelën, Alforin dhe Josefin, kam edhe Migenen. Alfori është në Francë, ka 3 fëmijë, për 84-tin, ja ka një djalit mall emrin Sandër, dërsa Josefin e Migenin i kam me vedi në Florida. Shkurtimisht. Atëherë, faleminderit për këtë informacion, por ajo që ka rëndësi është ana artistike. Pasi juve keni qenë pjesëtarë sa pjelade, për mund një po të thosha një akademi e vërtet shkollën Shkodër për teatrin dhe për estradën, sepse kanë lojtur rolet aktorët jashtëzakonisht madh filmit të teatrit dhe të estradës shkodrane që kanë qenë me përmasa kombëtare shqiptare. Cili e ka zbuluar talentin e Sandër Rucit? Është vërtet pyetja, është edhe bukur edhe kjo që thatë ju, për hirë vërtet është kanë neri mall për me hinë konturët ati tempulli të artit të varjetes, të akademisë të varjetes shqiptare, mu dhe me thanë, e cila ashtë kriju nga një regjizor shumë i madhë i talentum, i cili ashtë Paulin Sekuj, të cili të nuk mund të me i pështu, sepse Shkodra ka pas një tradit të shkëllqyër dhe ka pas artista me bolek. Në këtë drejtim, vlenë për të vlerësu, ka ka një, për shabut për shdo vjetë ati u bate dhe reklamat e këtyre që faqeve delshin për gjatë pjasë, fushqel që i gjena thanda, dhe u bate konkurimi e stradave amatore të qytetit. Kjo ishte gjithmonë në vrojtimin e specialistave të teatrit, të stradës, sepse prej asaj aja ishte baza e cila fornizote, si i thonë, dhe po të marrim hol-hol, dhe tanë artistat matë mëjë që i ka pas qyteti i Shkodrës, sidomos si i estradës, asë njani s'ka Akademi Artit.
të janë icë. Prej të në banushit e të Paulin Preka, e të Hasan Smaja, e të Big Pepa, e dherë të baj fundit, që shkam kanë unë, i cili i kam rezistu asaj për 35 vjetë. Kështu që në këtë sens, rezori Paulin Sekojt njës pas, një burë shumë i dërëhum, vrojtojmë pau dhe në 1976 unë kam debutu me në këti teatri bashkë me këta kolosat të varjetës shqiptare. Ne e vazhdimisht kemi thënë se Shkodra është e humorit. Nuk e dini se do nëzirë diçka me këtë pyte këtë kju. Nga se buron humori, ku ka rejnët humori Shkodran? Pse shquat populli Shkodran për humor? Po, mundohem me ta spjegu, jo se barë përsiver me kënë filozofi i kësaj punë, po Shkodra kras humorit, jo me dërës me ju korrigju ju, Shkodra është edhe e trudit meqem, edhe e zejtaris, edhe e punëtorve, edhe e politikës, edhe e shëqnis, edhe e bikpritjes, edhe të shumë gjarave tjera. Realisht humori, bërën nga njërës që janë të ditur dhe të beqem, në Shkodrë ka pas me shumicë dhe ka një tradit e cila e hershme, qysh prej shoqatave të dikurshme që ka pas të teatrit e të varjetes, vetë Shkodra si qytet ka pas tradit, kafet, darsmat, lokalet, bejtë gjitë, a ka trev e cila unë shumë gjana i shoftë në gjashme në Amerikë, edhe me festat e karnevaleve, edhe me serenatat, edhe me shumë gjana, duket në kibet, austro-hungarest, pozita geografike, sepse Shkodra ka një pozit interesante geografike, prej Shkodrës budësht me dalë direkt në Europë, prej në Hekurun, Zagreb e Shkodrë deri në Stokholm. A kuptër sandrin? Kështu që në këtë sens treva, e cila ka pas kulturën dhe humori arti bërën për njërzve që kanë intelekt dhe kultura, pra ashtë shprehje e menqërisë dhe e intelektit. Në këtë sensë, jo se qytetet tjera se kanë pas, po Shkodra, pra si efekt për bu, determinant, high class, kanë kanë jezuit të Shkodrës. Ato kanë kanë platforma e shumë aktivitet, piknisja shumë aktiviteteve të humorit. Atëherë treva një trev, kur një njëri le një trev e cila që të sportista, artista, dashje po dashje dhe të infektosh me ta, dhe kja ka arë step by step, ashtë trashigu, deri, gadi deri ditësoshme, po fatkesisht do të abizendoj më avon, në orta ditësoshme ka arë të amortizu, për hirë zvërtec. Falenderit, zonë Sander. Krasë talentit tua, ju keni patur një fatë të madhë, pasi keni lojtur role me aktorë të cilët kanë qenë, do të thosha, figurat mëdhaja të artit shqiptarë. Nostalgia juaj për disa nga këta artistat që keni jetuar bashkë, keni punuar bashkë. Po, ashtë të vërtet, këtë dhe pytjet, kur kam pa marrë letat, më ka ba edhe emigresha. Ty tha aktorë, regjizorë, producentë, qëfar akademie të ke kryu? Unë i thash kam kryu akademin e artit Shkodran të Tanë Banushit. Në këtë sens, për hirë të vërtec, nga një adasht me priti qika dhe rallën, sepse, si i thëjmë në në Shkodra dhe Kastravec, i banë tre mujë më bëse, nuk bënë bashkë fjela, koptohet, por duke pas këtë platform artistash, këtë frym të Tanë Banushit, për cilit unë ka marrë disiplinën artistike, predispozitën për marrë në qëfaqje, mënyrën e veshjes, anën profesioriste marrë dhe ore gjysë me e pa dhe i herë libretin, a kupton, ose originalitetin e Paulin Preks, ose vargun e Big Pips, et të tjere, të tjere, se njerë i behimi i përmendë dhe thotë, dikush të përmendë i mund të besin edhe hatri, kjo akademi pra e artit ka ba me kryuat botë kuptimin tëm artistik, por jo fillë. Ure kam fillu në 76, dhe muaj menë që në premjerën e parë, ka ka një premjerë, regjizori më dha mu ishte kushtetuta në 76, dhe më dha me deklamu vargjët e kushtetutës, po do me thonë në rolin e konferencierit dhe aktort mrapa, filloshi që është për Kosovën e deri ditët atëhershme, kjo ishte 76, në format nërshme, të tapave të nërshme deri ditët e 76, pra, ata kryoshin skena dhe unë ishe interlokutori që li lilëshe pra skeqet në ko.
kja nuk kishte as karakter, as nuk kishte, do më thonë, sensin, po ishte një lloj prove të hërbet po elekuencen me spektatorin. Unë aso i vuna shumë rëndësi, se qushe diqa jashtë zakonshme për me hi me deputu me Tano Banushin e kompani, edhe në këtë sens e po atë apsu në mënyrë perfekte skeqin, edhe shkoj gjithë shabirë kalova prove në zjarit. Po këto loj personalitetës pra unë e filloha paka shumë me Tanon, prej të cilin unë ka pësu shumë gjana, ishte një burë fisnik, i cili dite disa gju, unë ishe shumë i ri, po më kishte bik, edhe e kishe shumë bik, edhe a i kishte pra atë anën serioze, absolute, i përveç mjeshtri së aktorit, po dhe para pregatitin për t'hi. Do me tha, duke ka në aktori bolë i cili në knashtë edhe në prova, a i kishte vetit e po një numri një, që mund të qumë Maja ose Majaja a Majës, si thojnë. Për të ardhë masalenat e Paulin Prega, i cili për vetë se, si aktor shumë i balë, a i ka dha një kontribut të shkëllqyër në shkrimet e tia. A i ka majhë gjallë trupin e stratës profesioniste deri vonë, a kuptonë me shkrimet e tia dhe me lojën e tia. Pa tjetër, kjo kompleks ka pasë më në Zylin, Zefin, Big Pepin, dherë, aty ka deputu si aktor profesorist Rik Noci, njës pas Mark Lkuna, unë kam kërë i fudit, i mohikanve si i thojnë prej tarë kësaj, pa që i vedin privilegjum. Këta ka kërë trupa e stratës Berthaba, e stratës profesoriste qytetit Shkodrës, e kryume pra liher, e ideume dhe drejtume për rrëth 70 premjera prej të malit Paulin Cekuj. Shikosit me siguri presin edhe informacion nga jeta juaj, nga eksperienca juaj, po presin edhe humor. Po si? Me cilin humor da nisim taninëve pjesën e parë? Po ju, arshiva jeme, për hirë të zvërtec, po adasht me kanë modest ashtë bajage e bolshme. A kupton? Ju zgjallje vetë, cilit ju pëlqen ju ba të e për, atë vani. Nëse dërë në gjakë kamë ndurë të shurë, po ta thabë dhe këtu. Regjia më thotë se e kemi mundësin të ndërrua të leshikuas, ndjekim pak humor dhe këthejmë përsërin bised me Zotin Sandëruqi. Në shkot përdore e që ka rruga, ma të mësmu shtati, s'jam që dikur. Ka fillu bali, me mba do rruga, kanë dalë mustache, katë herë shminur. Femni të gjitha, su m'plaka zemra, një vajzë pesh mleqe, sa herë takoj. Ndrile prej krupi, prej kreshte zemra, e për bardoshen, plot mal tërloj. Tujqë për rrugës në rrugur, ustët amë më pikoj në lak, bastije qëtë me sukur, e le zemra më kërë që dan, keq me ty, pa dan më rapu, por ti nërta se kuton, ku a plaku, dërbë gjaku, që e me dhe fërët. I të fola, ti më në rrëshe, e në zemrën tëne, mulle një ty, unë krej kujtova, se t'inë në qeshe, e shpejtë të vishe, me marë në rrëm. Por një din qoshe, aty ku t'hasa, t'u t'pamun amel, që mova u. Ti mire dite, se në zemër klasa, e më fole ashme, i klak ma do. Kujtë ku rrugës më rrugur, të thame më pikojnë plak, bastilje qëtë me sukur, e le zemra më kërë që dan, keq me ty, pa dan më rapu, por ti nështë asë se këton, ku a plaku, dërve gjaku, se me dhe fërën. I vajtë dhe ame, je por si vjallë, ke dy faqe, por si qumë shtu, ku të amishi, janë basi balta, ma në rrë shtyra, po që laknu. Ti e helinu, për festi gena, për dhem që shekuj, i ba një mot. Kjo së më nëndedin, me mojt më rrena, e për bardoshe, zemra po më lot. Tu shu rrugës më rinku, bulbus të thamën, piko
gojla I mastin Me kukolla dhe zedra për të tam Keq me ty ka dan maraku Por ti noshta se këton Ku a plaku der dhe gjaku Pse s'me da kuron Tu I shku rrugës mori kuku Ku të thamen pi gojla Mi mastin qen me suku Zemra për të tam Tam Besoj se jeni kënaqur ndër rrugën e shikues, po na ndihni prapë do të kemi humor, edhe humori I Shkodran ju e dini që është fort I mirë, po do të kemi edhe këngë. Zoti Sander, neve ju kemi ndjekur vazhdimisht, ju shquani si një artist me një temperament të lartë në skenë, jeni shumë original në interpretim, keni një plastik dhe I keni gëshëtuar shumë mirë, do thosha më mirë se askush në artistat shqiptar, atë traditën me modernën. Në që raport që ndronë talenti tek juve me punën? Por dhe në përgjithsi, si e vlerësoni juve talentin dhe punën tek një artist? Si që thash ma parë, Zoti Gani, dhe më thanë, duke kanë produkti I kësaj akademie dhe duke pa mësu shumë për e tëne, unë për hirë zvërtes mësova me vullën skedë dhe ajo. Shkollë po që ujë e cila me përpunoj ma mirë ishin pikrisht lëvizja amatore. Unë më rrita me marë, 5 vjetë masi drejtova në Telusin, sepse aty kam punu për I përjullë shumë të gjatë, me marë 5 herë flamurin e festivalit. Po, imaginerët është ti, konkurenca ishte jashtë zakonshme, kje parasysh se janë emnat mëllaj të humorit Shkodran, kje Egzim Kryen, Gjosho Vasin, Paulin Prakan një muatë të 2-3 nërmarje, me librete me tana, A kupton, unë I veshe rëndësit veçant noshta dhe detajeve shumë vogla që ishin pa veçanta, po të cilat në kompleksitetin e përgjithshëm krijoshin atë që uqë. Që është dekori? A kupton? Që është I venosje nërsh orkestrës? A kupton? Kjo step by step e lejerë, pra po thamë që kjo me krijoj një farë mënyre vullneti dhe I fije inisiativë matë malë I ti farë tërë mënijet që ma vonë, Kjo me vleti jashtë zakoni shumë për me mërit me vu janë reshtë, se da me tha kam respekt jashtë zakonë shumë, po me drejtu në regjize, deden, bep shiroken, paulin preken, a kuptan, dhe da me tha në ekonomi tregut, me që unë kishe mundësi dhe filova me bëhemin, edhe sponsort, sa heri kërsi që ndere, ba hapshin deren, Një farë mënyrët më përënë edhe herin, edhe në sensin ekonomik, edhe shokë. Në këtë drejtim, talenti, po që ujë e puna, janë të lidhën atë dyja së bashkut. Unë erdha I para prebëgatitur, do me thonë, në ekonomin e tregut, po që ujë, erdha... Para viteve në nëndhjetë. A, para viteve në nëndhjetë, ja. Para viteve në nëndhjetë, unë, në sensin e asaj, unë kam pritë rallën në stratë profesioniste. Kam pritë për me ta rallë, unë nuk kishe rallë në kuptimin e mirë fjallës për me bëa ligjin. A kupton në sensin artistik se ishin figura shumë të mëdha për para, edhe I regjizor, kush do me kenë, sa doj aftë me kenë, aj nuk mund të nepë të copën e valë ty, do me fanë mu për para x-it o y-lorit, se unë ishe baj I riu. Unë ka pas fatin po, që në shumë amator, shumë talentum, që ka pas qyteti Shkodrës, unë ka bjetu dhe në fundë dhe jam produkti ty në, do me fanë jam kjo që jam. Si koncepton Sandri, talentin dhe punën, edhe për eksperiencë për shumë artistat të rinjë? Jënë rratë par puna në artë, gjithkun, po sidomos në artë, ashtë aja e interpretimit se ti po nuk e bane yzberë tekstin që ka lanë regjizori. Yzberi thojnë kur e banë për vedi e kemë su për mëndsh edhe në gjumë. Edhe ti delë në spektator me tekst pa mësumë ti ke dështu pa dalë. Kjo Për këtë duhen orë punët dhe duhet për kushtimi malë. Sa me të rëmë të shpisë pas a lujtë burri, mes në është a gruja, kur të njën të I folë do tjetër para pasyrës. A kuptonë, sepse edhe boksi, kam thani ditë, ashtë I bukur mu pa, po ba me himan, ashtë kangë tjetër. A kuptonë, zatin, edhe arti ashtë I bukur mu pa, dhe spektatorit që të shef, që është në veshje, në krehje, në rrumje, edhe një interpretim, a I të shef të tara pika të tuja që ki dalë, dhe para ti dhëtë me dalë si me dalë para gjukatë, si se dënë përkushtim të jashtë zakonisht malë, këj përkushtim arrihet me punë.
talenti mundet me kanë, po puna është aja që e bon gjallë dhe në kom, aja një shtyllë e artit talenti, për kushtimi, puna, pasioni duhet me kanë të vazhdushem për me e bajt në kom atë që ke bon sa akolej. Ti mund është me bon furor 35 vjetë dhe një ditë keqe që ti nuk i ke kushtu vëmendje, është si puna makizve shkure shë vetin në kanal, të rëzohet të tana, tanaja aureol. Për momentin në është ta falë spektatorin së total, po kur ta bashkë herë e dytë së ta falë, se kjo është arti nuk ka mi gani. Unë mundëm me e pasë djalin për morator, po së mundëm me e qitë se e kam gani në shok në televizor për me folë për artin së është morator, bje fjala, pa baj, se moratori është zanat shumë e nërube, po në sensin e artit, arti s'ka mikë, ti mund është medal i herës këtë, po të gjunë molatarë të mandaj, ba medal. Kështu që pura dhe talenti janë të lillun në nërë të pas zhjithshme, jo se e kam thanë nën, po a kja përvoj jetër. Zoti Ruci, cila është kënga që do të transmetojmë tani për shikusit? Po ma kërkën mu? Po. Mu kishë me thanë Lule Borë, se në sjela Romën pak sa të Shkodrës. Ashtë një kënga cila ka nostalgji, edhe ka me të një nërë perlat e muzikës shqiptare. Atëherë në rrotën e shikosë e dëgjojmë këngën, ndjekim një grup publicitare dhe kthehemi përsëri në bisedë. Ta
Kthehemi përsëri në bisedë, ndërkohë të shikues, jemi me artistin e madh Ruci. Sander, vitet para 90-s janë vitet të cilat ju i përshkruat ato, dhe janë vitet të thosha që juve keni pas më shumë një shkollë se sa një aktrim pasi e thatë vetë. Sepse ashtë e saktë. Pas viteve 90, si për çdo fush, edhe për artin erdhi liria. Çto na thuash? Të ngërën raportet në njërë drastike, mos andena. Në mas 90, shkëndia tek para, i pa dhënë Zerudin Dokle në Shkodër, ideal me talent, i cili pa tarë për kuksit vitet e atëherë partijës për i qujmë, edhe i dha shkëndia tek para, dhe Zerudin i filloj, një 2-3 materialet të cilat ne i trajtu me ndryshe, sepse censurës kishte, sa atëherë vitë e komitetit i partijës, i herë të i bërë të talat dërë, para se me dalë, dijet aja loj, me gjithse dhe kja e keqe, po që ujun, për ne masane që dolë me mas viteve 90, në ekonomin e tregu dolë me publicitetin e partijës punës. Sa kuptër, sa atër ka paken, i mën që censura ka paken e fort, por një farmë nërët ka rujtë edhe aktorin, se nuk ka lënë me qitë zhigla. Nërsa mas 90 që dolen për adresit për shisheve, se shumë për aktorëve thoshin, ah, ba, me kënë kohë tjetër, me kënë ba liri, atë që bëhet. U fakt, kja liria që erdi, kja erdi me të mirat edhe me të kësijat nartë, sepse të shti artisti ma, nuk do të balafaqote një ditë shtune, ku televizori shqiptar kishte atë ditën e shtune të mrekullueshme, e cila ishte një lloj konkurencet me trupat profesionistë dhe të cilat mandej natër e vitit të ri të tana bashin atë kombëtare në humorit shqiptar, të shti kja liria, me ta drejtën kja dhete para përgjësis. Dhete para përgjësis në qëfar sensit? Në një sens shumë të malë. Përveç se filloj interneti e kompjuteri, artisti do të balafaqohet edhe me vlerat e një artit internacional, sepse ti nuk shifshe ba televizionin shqiptar, po do shifshe edhe Gjigji Projetin në Itali, do shifshe edhe një show amerikan, do të shifshe edhe një performance baletit italian, po thona, dhe arti kishte i konkurencë tjetër të shti, dhe me ecë me kohën, dhe shumë prej emnave ndoshta, nuk po i përmendi, se zdu mi fy, nuk e se të ba me kohën dhe betën mrapa. Po liria, ashtë aja që e cila, flasë për i liri jo të censurume, po i liri të moderume, të një aktorit flasim profesionist, i cili që të prejgojët se nuk ashtë të dytë aja, që a bjën toke e hanë ti, që aja që a hinë prejgojët, e dujtë ashtë që a delë prejgojët, dhe në këtë sënës dhëtë me pasku i desë malë, nuk thojmë liri i përbeqit. Atër, cilë kanë qenë disa nga kulmet e projimtarisë tuaj artistike në këtë liri dhe në këto fillim vitesh? Po si, në këtë natësi i tam, jam kërinar në këtë sënës, nuk jam hiq modest në kuptimin e mirë të fjallës, sepse pre viteve 95, në